Prurjet i drike në hecë si pasoj e reshjeve të 6 ditëve të fundit i ka dhënë mundësi keshit që të prodhoj energji për të mbuluar të gjitha nevojat të vendit, por edhe të sheste pricën, duke siguruar 9 milion euro të ardhura. Kreu i korporatës energjetike shqiptare, Ergys Verdhë në emisioni Studio Live në Report Televizion, ka hedhur poshtë akuzat e opozitës që i konsideroi politike se energjia është shitur katërfish me lirëse të çmimet në bursë. Ai ka thënë se gjatë kësaj kohe Shqipëria ka shitur energji me 203 euro për mega, nga 225 euro për mega që ishte në bursë. Dhe e përftuam një çmim diku në 203 euro për mega, ndërkohë që bursa ishte 225. Nga dita e premte deri më sot, arktimi i kesh është gati 9 milion euro. Ky event është shoqëruar me fitime të mëdha, gati 6 ditë. Gati 6 ditë afërsisht. Dhe surpluset që janë përdorur vetëm dhe janë përdorur vetëm surpluset e ujit nga komën e Vaudes, jo nga Fierza. Fierza është e mbyllur. Ai ka seruar edhe se si vendoset çmimi i energjisë, duke theksuar se nuk përcaktohet nga korporata energjetike shqiptare. Nga data 26 deri në datën 29, dhe kemi marrë çmime 245 në base load, më dhënë që është 24 orësh, dhe në pik kemi marrë çmimin 285. Pra janë çmime rekord në operatorët ekonomik që kanë shprehur interesin për të qenë pjesë e shitjeve të energjisë me kesh, janë regjistruar që në janari në vitit kaluar në kesh, ata marrin energji nga të tretë, nga prodhues të mëdhenj, bëjnë transakcionet e energjisë, brokerat, në përmjet, kesh nuk del dot në bursë, sepse i duen financiarisht 1.2 dhe 1.5 miliard euro për të zënë pozicionet dhe struktura në çdo vend të rajonit, për të bukuar kapacitetet. Pra ti mund besh në energji ndiku dhe nuk e sjell dot në Shqipëri për shkak se mund mos mbyllësh dot i pozicion transmetimi. Sipas kreut të kesh, në Fierz niveli ujit aktualisht është 278 metra ose 12 metra më shumë se në fillim të muajit, çka do të thotë se kjo do të ndihmojë në përmbushjen e nevojave të vendit pa importuar.